Për hesapet e Kosovës. Që ke pjellë nane, pas keni pyllë jo. A je gati ti? Po, hajde. E që ta bëjmë? Është goca, ma se bëjmë dyshe dyshe. Ja, lene kjo, se s'po kjo, po i til, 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 til. Iku, iku. Po e gara që do kjo lyp, se kjo ka 7 vjet që lyp na ka qa karin. Se do këtë e burë. Kjo ka të burë. Po, 2000 E po, kjo rrisi pjellë i rëndë. Ja qif sharëp ta merr plakën time. Ja për me thonë, pas ke plakën pjellë në njësë, ja qirëp, po. E ta merr plakën time, ti bëj me kap. Ta lyp jo dhe pos ka dalë më e bukur se ajo, unë e ve karin mbyll këto, live direkt. Ku ka bukurina e na bosi pjellë i rëndë. Da vetëm loja ja, i gara qif sharëp. A je gati? A je gati me lujt? Gati, hajde. Me qa do lësë? Qa dënimi t'japim ti çuna? Ha, Me u tani sa u futa. Ha? A jam bandent? Qa thot që ky? E, E, ba. po qa dënimi t'japim që ti, o vlla? A ke nej pjatë më thy kokë, vlla? Ja, pjata si ty në valla, qa thot që? A ke bez? Po që i se pompa, po i pani ky se pompa me vdekt familja, tham pompa tamam, për kokë familjes të i quj Ferrari, do ta mbyll live me 8000 vetë i quj Ferrari. E qa Po i me po- pompa? E Po, po i po- me ha. Ja, po i pani 20 pompa të saktë, do ta mbyll live do quj Ferrari. Direkt. Po fitoj lojnë, si dihet. Po jo, jo, o, e këtë dorë me një se ti si bën. 20 pompa kështu, ja, kështu, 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 kështu ore, Bagdad, kështu, kështu. Jo, i bëj kështu. Aha, kjo thot pompa byll dhe më kari. Sa pompa byzejtë. Ja. O, kështu i bëj. Kështu i bëj pompat. Po si po do të marrë ti kërë se një si me si bajon rëp. Si jam elastik komplet. E pi një cigare ti. Ka pas piu cigare, po s'ka lidhje, një që ka takat edhe me pi cigare bën i shirë. Ka një që pi cigare, po çon pesha më shumë son, kanë energji më shumë son. Nuk merre me sport. A, si do bëjmë? Po E ku bëjmë ti shumë, ku shumë fut kishtin byth. Po kishte pyet jam surti, s'jam suata. Nuk s'ka po në herë dënime, kishtin byth, o ke fut ti, o ke boti dënime me varikarin, o s'ka po njëri. Alex, Alex, me ty mori fam. Alex me ty mori fam të dhënë dënime varikarin, fut kokën në boset, fut kokën në mut. Jo, ashtu s'ka ba dënime o vlezë. Jo, jo, qa thoti. Ba ne dënim kështu kot. Po mirë po kot, po kot e po s'po them se ki bo plot. Se kot e ki bo. Dënime të tilla nuk kam bërë ndonjëherë. Ka ta kaj me ato i kam marrë 400.000 euro, 500.000 euro i kam marrë aty. Po, ti ki dalë aty të po dënim o bisha, jo ato. Ato kanë dhënë lekun. Nuk dalin ato keq o bisha, ti del keq. Se qa dënime që shish dhe çoj një video ti që kam dalë keq. E, a je gati. Okej, do shkosh të komshi aty, edhe do i shash kështu spanish. Shu pjellësh. Ha. A ke pyeth? Jo, jam shtëpi bari, unë Allah, jam Madrid. E, tu Madrid. Ja, që në Madrid tani. I kam dy dhoma plot me llamba. Blera atë keq Allah, e ta marrë të dorë. Okej, hale bëjmë kështu pra. Po unë më në gjujt dy Ferrari, po unë me ti do eksh mjekrën. Po e kam ish mjekrën, Allah, qa të ish? Që kompleta, por varikarin. Po jo me një Ferrari se heqo. Me dy thashër, anë gjën ka veshë ti. Anë gjën, hare pas se na lek tua vlla se varikarin, po, se na marrë E, ftohtë. po, jo, ti le ta maj ta gëzoj të mjekrën. Nuk Se duhet po ta të me iki, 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 se ti e kotë shumë. Ti e vari lesh thotë, ik. Je ka shoku, ti varikarin, kotë me dhënë famë ty, e bla. Ti e ka ty me qa, varikarin, ta këna dhënë llafi, mos me qa. Si je? Ku je Dibran në Ulqin, ku je shkërdhash o Dibran në Peshkopi, ku je ti qifsha këtë Dibranët, ku je qifsha rëp o Klajt, ku je qifsha familjen o Klajt, o Klajt do të qifsha rëp, o Klajt do të qifsha motrën, ishe qifa motrën, i Klajt që ta shi rëp, ti shi këtë. Qifsha barbana parupin, qifsha barbana parupin, ta qifsha gruan e El Parupit, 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 O Xhemal, ta qifsha gruan e El Parupit, ta qifsha gruan e El Parupit, O Xhemal, ta qifsha gruan e El Parupit, ta qifsha gruan e El Parupit, ta qifsha gruan e El Parupit. Ta qifsha gruan e El Parupit, qifsha Nisën, Lolën, gruan e El Parupit, Barbana Parupin, ta qifsha. Ta qifsha Barbana Parupin, ta qifsha gruan e El Parupit, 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 ta qifsha gruan e El Parupit. Ta qifsha gruan e El Parupit, qifsha ropt o El Parupit, qifsha gruan o El Parupit, qifsha gruan o El Parupit, qifsha gruan o El Parupit.